Ndërkohë që zona 8 ta ka filluar punën tashmë po merret me qershit, un po vesh edhe përparsen. Qershit po pastron nga përthamat. Po, nga farzat. Kjo është një mënyrë shumë interesante nga përthamat. Po, me një pips. Me një pips. Shumë kolaj. Pips. Madje po ta po të doni ta keni edhe më të lehtë, mund ta vini në një gryksisheje. Po, edhe i bien poshtë. Edhe bien poshtë. Edhe pak më tej ta shohin çikosit se pengojnë ato. Edhe bien poshtë. Dhe kjo është një mënyrë shumë interesante për të pastruar përthamën e qershis. Po. Bëj edhe një herë më zonja tefta. Ka dhe mjetë. Po pa tjetër, po më mjetë rrethanore, ja. Më letësisht, ja. Hop. Me një herë. Dhe bie bërthama. Po, shumë praktike. Po bëjmë qershit, sepse qershit do na duhen për pjesën e ëmbëlsirës. Me çfarë do fillojmë tani? Tani, ne do të fillojmë me ëmbëlsirën. Është një ëmbëlsir tepër e thjeshtë. Po. Tepër e thjeshtë, që në çdo moment ambisa, do me thëmë, po të ketë që... Po t'je që t'ja kërkoj një fëmija, po i vjen një mik në qasta, po... është një mbërsi që bëhet shumë shpejt. është një loj keku, me krem djathi. Po? Dhe me qeshi, kemi zjedhu qeshin. Mund të zjedhet një frut tjetër. Fruta pylli, për shëmull, apo mundet edhe... lule shtrydhe. Po, me që është sezoni i qershive. Po, me që është sezoni, pikërisht. Si herët kanë filluar qershit, me zonja tifta? Jo, e ki gabim, është fundi maj. Qershia fillon në maj. Zakonisht, u e mbaje mund, pak të në mbaje unë mund që fillon të në qershor. Sa fillon, jo, sa fillon në maj, tani janë nga mesi qershorit, janë në fund. Dhe bukur është këtë vit gjë, cila mua më ka ardhë shumë mirë, se përgjithsisht vitet e tjera, kur dilin qershit në fillim në treg, dilin me çmime stratosferike. Këtë vit kanë dalë me një çmim të arsyeshëm. Jo, më shumë të arsyeshëm, së është 600 lek kilja. Nuk është i arsyeshëm. 600 lek, 6000 lek po thua? 600 lek. Ne flasim me lek të reja. Nuk kemi punë me lek tjera. 600 lek. Kaq. 6000 lek po thua? Po. Jo, te lagja ime. Më fal, nuk e di. Aq filluan. Kur filluan në fillim. Do të tani janë 200 lek kilja. 200, 160. Aq janë. Atëre, kemi një 160 ka mund të lagja ime, kështu që hajtë një blejni të lagja ime që shqit. Kështu janë, nga këto? Po, shumë mirë e ka. Mirë, atëre, do të bëjmë një mbërsirë, si që thamë pra, me kekun, një kek, gjithashtu do të bëjmë një krem. Unë besoj që mjaftojnë këto, pra ato që na duhet. Mendoj se po. Do të bëjmë një krem, ku përbërja e kremit është me krem djathi, Ta është më i mësuar, mascarpone. Mascarpone, a e famshme. Me ajkën e qumshit, apo pana, si që njojmë, po në shqip, ajkë qumshit. Ajkë qumshit, po. Gjithashtu gjalpin, sheqerin, dhe vezët, sheqerin pa tjetër, apo jo? Po, pa tjetër, pa tjetër. Se kemi vënë, po. Ska problem. Ska gjë, kemi, ja të kështë. Edhe... Nuk e kemi shumë lartë. Këto janë, po, këto janë përbërsit që ne do të bëjmë mbërsiren. Kemi ndezur furën në 170 gradë. Dhe në 170 gradë, keku do të piqet, vetëm keku, do të piqet për gati 20 minuta. Shumë mirë, zonja tefta, të ndjekim... Të po e lëmë njerë. Lëre njerë dhe më jep pak kohë të lutëm që të shohim bashkë me të reshikuesit grafikën, që nga bënë me dije edhe për pjesën e përbërzve, edhe masat, se ëmbëlsira është shumë rëndësishme përsa i përket për masave, pra, që duhet përdorim. Do bëjmë pra një kek me krem djathi dhe qershi, e do nga duhet për të realizuar këtë recet 100 gram gjallë, nga duhet 150 gram sheqer, 3 kokra vez, 150 gram mjel, pra duhet edhe vanilje, duhet ajk qumshti 250 ml, djath mascarpone 300 gram, qershi 500 gram, reqen qershije 250 gram, kaq apo duhet vazhdoj më tutje, duhet këtë në i flet tjetër, mrapa jo kaq që nga, në tja, dhe shumë mirë. Shumë mirë. Pra janë përbërësit këto që sa për ne ju lexuam, të cilët ju shërbejnë për të realizuar këtë recetë të këndshme. Ja të kështë edhe reçeli i qershive. Mirë, tani qershi do të lëmë më njanë. Po. I vendosim në një vënd të dukshëm, ja për vendosim këtu në pjak. Okej. Nuk ka problem, mjafton që ti majmë dhe lishëm kur ti hendim të krejnë. Po, pasi kemi, ja të jetë tunë që mos bëjnë e incident televiziv. Se do na duen dhe disa kokra, po të duam nga qershit që të mund të bëjmë një dekor me ëmbërsirën që do të bëjmë ne. Oke, atër, unë përvindos të këtu. Sheqeri plu gjithashtu duhet, edhe një... Një shfarë. Sitë e vogël. Aty duhet jetë diku, mos nga bufë shonë.
këtu e kemi po patjetër, siç e kemi pasur, ne i them ajm pastaj që na duhet në fund. Po do e gjim se s'bën, ja të gjosh. Pra se e mbaj mend djegjen e kapa. Po, ja ku e kemi këtu. Atëre, fillojmë nga puna. Fillojmë njëherë. Marrim një tas të madh qelçi. Enën, tasin. Tas. Po, mirë thua. Më pëlqen. Shumë bukur. Atëre, do të hedhim gjalpin. Në qofë se shojmë që gjalpin, se për një moment, për shumë, në visa të të bëjmë në qas, edhe shikon që gjalpin është në ngurt. Po, që nuk ka shkryrë mirë. Mund të bëjmë një veprim, mund të kalojmë në banjo mari. A, sa për të shkryrë, po. Për të shkryrë, po. Okej, du të bëjmë një? Ne kemi të but. Në shi but, atër s'ka nevoj. Ne kemi të but. Nuk ka nevoj atër për të bërë edhe banjo mari për gjalpin, me gjitha të keni parasysh. Në shpitona të gjithë kanë mikroval, ditët e fundit, o? Ditët e fundit. E fut pak në mikroval, pak sekonda, shumë pak. Ajo duhet shumë pak sekonda, se nuk duhet gjatë i shkryrë... 15 sekonda maksimum. I shkryrë plotësish, ja, shikojnë, kjo është i but. Kjo është i but. Këtu do të shtojmë sheqerin, 150 gram. Oke, atër. Me këto gramët... E kemi kështu gramin, shikojnë. Si e kemi gramin, ti se... Mos kime rak. Mos kime rak fare. Atere, këte e kemi 125 gram. Të plot. Po. Edhe pak. Edhe një pak. Që të bëjmë 150 gram. Në regull? Pra, 150 gram shqeqer. Këto janë të logaritura. Sigurisht. E lëmë tu. Po. Në regull, tani do të rrahim. Dhe pasaj do të shtojmë një nga një vezët. Shumë një. Është një mbërstirë të e për e thjeshtë. E thjeshtë për dhe e shishme. Tani do të dimojnë me ndonjë gjë? Ta e qim pak të. Po? Edhe vendosim të që temi afer. Pra praktikisht po përzjejmë sheqerin me gjalpin. Të bëjmë një... Edhe një shtypje që mos na... Pikërisht. Mos përhapet shumë. Të butë e kemi që është e vërteta. Jo, e butë është, për gjithë se si. Më në të jemi të sigur që të ngjitet pak, pastaj vazhdojmë me procesin tjetër pikërisht të realizimit të kësaj recete. E, më pëlqen shumë, sepse është një recete thjesht. është një recete e këndshme dhe e kohës. Kemi vënd që shijat, të cilat janë ashtë të mira, me grushta, ka mundësi të hani me grushta, dikur në baja mund, unë jam qunë qërshori, Zoja Tefta, dhe i dua shumë qeshit. Po, ke lindu kur në bërua qeshit e pupat? Jo, jo, në mes të qeshive kam lindur. Në mes të qeshive, po. Madje, madje, në vendlinjën ti më kemi pasur të kdajot, kemi pasur dhe qeshit, që që jam rritur mes të qeshive. Atere, sa të bëhet pak sheqeri me... Sa të lidhet? Me gjalpin. Dhe më pas do shtojmë vezët. Vezët. I bëjmë gati, madje. Po, jatë e kjanë. Shtojmë një nga. Të të gati, ato. Okej. Të plota do jetë një zonja të efta? Të plota. Shumë. Ta do bëjmë një gati një kek të tjeshtë. Po. E shtojmë një vezë. Atëherë. Të thuje unë se pas më njërës time? Po, se që ka? Me pirua, si që. Me pirtuash. Ate, të shtoj një vez të plot. Një minut, të rajmë pak. Po, pra do jetë një proces i cili është në vazhdimësi. Pra, mos e hidhë të kalatë ta vezët njëherë, hidhë një vezët tek e tek. Sa ke që më rritë kjo mikrofoni këto, zotin mamë? Prejtë e në 4 vezë, se varet nga madhësia. Po shumë, kjo se temi... 150 gram sheqer, zakonisht ku bëjmë një banë në Spanjë, hedhim sa vezë, aq sheqer, aq mjet. Po. Por, ndonë njerë që veza nuk e ka gramaturën. Êshtë me vogër. Aq sa duam ne, për shumë. Mund t'jeti vezë me vogër. Do me të 3 kokra vezët, në bëjmë 150 gram. Po. Se zakonisht veza me madhë është 50 dhe në 60 gram. Po. Këto janë më vogëla. Shtojmë tjetërën. Shtojmë edhe tjetërën. Pra kemi rau sheqerin, gjalpin... Dhe pështojnë vezët. Dhe pështojnë vezët. Ta është të tjetërën? Po. E shtojnë të tjetërën. Nukë. Pa e nështuar tre vezë kemi nështuar dhe tani.
Dhe është rada dhe... Jo, kaj, se më duket e ka malë lakështirë. A thua? Oke, shumë i adhe. Dhe të shtojmë mjellin, të cilën e kemi... Kjo është këtu? Matur, se të tuash. Matur dhe situr? Me gjitha të... Po, edhe situr, pa tjetër. Me gjitha të përsëri, me një lukë e mbushim atë që të shikojmë nga maturën 150 gram. Po. Kjo është 125 gram. Ashtu, bravo. Pra, një. Ta edhëm të? Edhëm 125 gram shi. Dhe të edhësh dhe... Sa i bimë e zonë e teta të dështoj prap? Kaq? Po. Apo të stoj dhe i qik? Kaq. Kaq. Ta edhë? Po. Shumër. Bravo. Tani kam përshtypjen do fillosh me spatulën ti? Po, pa tjetër. Se është dhe më praktike në këtë rast? Po, pa tjetër. Do të më përqente vaniljen edhe pak cipë limoni. Oke, atër vaniljen të cipë e kemi lënë, cipën e limoni të kemi këtu. Vaniljen e kemi këtu. Po, tani. Êshtë, e kemi thënë këto që është vanilje... Originale. Originale. Ja të kemi ashtu. Shumir. Tani, të bëjë edhe pak cipa limoni unë. Edhe pak cipa limoni. Më thuaj kur të stopojnë. Po, po, ku e këtë qoqen të? Po, ku ti unë të ku është? Se ku na mungon një në vetu. Fare, ja, e shë ma kujtove ti. Se? Mos ma kujtove ti s'do mbindë e ndërmën për të. Ja, së shesu. Nuk së shesu. Bravo. Shumë. Kaq? Po, po. Oke. Bukur. I të azojmë tani. Gjithë masën. Nëse, ti nuk e pe që përna iste emisioni më barë, që po ishim shumë qetë, që po shkonte gjithë shka në regullë, që sështë ajo pra? Jo, sështë e vërtet. Nuk e pranoj ato. Se pranoj me ndimin tënd, jo ato. Mirë, jemi duke realizuar recetën e parë me zonjën Tefta, t'ju bëj një rezume të vogëllum. Ja, shiko, shohin. Ja të ke keni edhe brumin që është bërë, është në mbëlsira që po bëhet. E para, një mbëlsirë, një kekle ta quaj me vanilje dhe sigurisht me qershia. Kështu që vëmendje sepse është shumë e thjeshtë, deri tani pak kemi parë procesin që është shumë i thjeshtë, shumë e shijshme dhe shumë e kohës dhe me vlera shumë vaja se qershit tashmë diet vlera që mbarti në vetvete. Dhe vetëm pas pak pastaj dhe janë qetësues ta themi këtë. Ta din, kur shkoni në krevat për të fjetur, në dark, para se të shkoni në krevat, një filxhan qershi, një filxhan çaj me qershi kokër. Ju do të bëni një gjumë të vërtet? Të mrekullueshëm. Po. Pra ndaj kam fitur top unë bro. Janë anti-stres. Pra ndaj kam fitur top unë bro. Kjo mbaroj? Shumë mirë. Vetëm pas pak të shkojmë në publicitet, e më pas e Riona do të vi për të dhënë fleshin informativ lajmet kryesore. Ka që një dit me zhvillime me thënë të drejten edhe negative shumë prej tyre. Me gjitha të do më njoftoj regjia kur dhe jetë koha e duhur. Ne hedhim brumin. Hedhim brumin dhe fusim në fund 170 gradë. Atëherë. Do shkojmë në publicitet në këto momente dhe do rikthehemi vetëm pas pak.